Vajza e ka kryu fakultetin anglisht së 4 vite, kur s'u ka gjetë më. Jemi prej emisionin 05 e kam një pyetje. A më nëshme nga bo një krasim të korave? A ka qenë më mirë më para apo tash? Qështë po më nërë më? Në qëfar aspekt ekonomik a... Ekonomik, për shumë. Ekonomik? Po, më mirë ka qenë. Më mirë është tash? Tash është më mirë se për para. A më ekonomia e dëpt? Pse është ekonomia e dëpt tash? E dëpt që s'ki... S'ki prodhime, s'ki fabrika, s'ki... E do të... Për që ato dhe të ruë dhe rinja për i kjashtë. Po, po që kjo është ashtë? Qarë biznis e kështë hapë të për shembol për me pos vend e punë e rinja? Vend e punë e fabrikë. Fabrikë që e prodhën. Ki prodhëm? Qa kështë prodhu? Qa kështë prodhu të? Po e ki në që mënyra të prodhima. Fabrikave, e të këpëtu. Një? Në që mënyra fabrika, e të këpëtu. Një produkt që e kështë prodhu të, apo në të regan? Ki, ki ndo një ide? O, ki shampinjon këpur, da, ki e të vdo. A e ke mendu ndo njëherë me hopti? A si qëndron financiarisht? Unë e kumë që... Mesatar. Mesatar? Pa. A, men, e, a ke jetu jashtë ndo njëherë apo gjithë? Ku ke jetu? Jetu në Zvicër. Në Zvicër? Pa. E, so ku ke jetu edhe pse e këthy tash këto? Jetu 5 vite, se ka qenë... Thuja... Edhe në cilën periud ke jetu? Periud 84-92. Pse u ktheve? U ktheve se ka qenë jeta e mirë këtu. Nëse kështë e mujnë me këthy kohën, a ishe këthy, prapë në Kosovë? Nëse po me... ishe këthy kohën, so ke qenë atje, tash, me këto kushte që janë këtu, a ishe këthy, prapë? Ja, kur e që. Kur he? Kur. Kur. A do të që i kërën pishman? Jo, si ku mëron atë ku pishman, se unë jo mërë për shkak se... Jo martesat me tujat, jo, e të vëdu, ka marrë me vendohes më martu me... Do të thëtë... Shqiptare, konkriju familje, si bi pishma për në atë aspekt, e të vëdu. Po. A ma për ekonomi, po. Se për shembol? Që për shembol, për marë shembolin, unë e kam... që i thujnë, thëmin kanë studiu gjithë. Kanë kryu në universitete shtetërure, jo private, se këto private janë ujë qëja. E të këpëto, që të që u zaru ju më shkel aftobusit se fakultetin e kërgjën, edhe së në gjamë vend pune. E të këpëto. Për mjetë të ajen? Dështimi, kur ti e për një thmi, 30-20 mijë euro për shkollim, edhe në fond dështon. Edhe ti, po edhe thmi anin vetën këtë që së mënë mi këthy prindit një, e të këpëto. Sa fëmi i ke edhe a janë do njerit punësuar në profesionin që e kam përfundu? Po, është vetëm djali i madhë arkitekt, punon me një firmë private. A vajza e ka kryu fakultetin në anglisht së 4 vite, kur s'u ka gjetë vend. Pse me ndonë që nuk ka gjetë vend pune? Nuk ka gjetë për shkak të njoftësive, e të vdo, se së përfilët nuk ka mirë kuptimi atyne që përnojnë këto, e të vdo, për shkak në këtë njoftësia. Do të thotë edhe si pas tije, pat njoftë shumë nuk mundesh me gjetë vend pune? Absolut, absolut. Absolut, do në rejë. A ka tentu mu pranu dikon edhe nuk është pranu? Zdi se erë, ka apliku kur së pranu. E do, do. Kanë hi ata që kanë kryu shkollë të kalëzëva që ish, kjo së pranu. E, vojza, ka mendu për shumë vëllë me dollë jashtë, masi në Kosovë nuk ka mujtë? Nuk e... Ja, se preferojnë, ato të mija me. Do të janë të knoqën me jetesën Kosovë? E thirin, kanë dhe vetë jashtë, mujnë me shku, po së qëtojnë, janë të knoqën me Kosovë. A është kjo, ndashta që ndikon edhe prej te jemës me dollë jashtë? Jo, jo së ndalaj. Ndalaj. Së ndalaj se në jesa me asetë dhe të prindi ka posojnë. A i ku të gjenë më minë në shka. Pa, kënë rejo. Në rëmë falë, në dire shumë që në alë. Dhe juve punë barë.